أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل فالندرين بريتي فعل ذنديم كركم صلوات دا سلامت يا درغي محمد صلى الله عليه وسلم فامين ستيت اندرشما shokëve ti, fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar pranishëm, selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Vazhdim me shenjat e vogla të ditës së kiametit, paralajmërimet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam për këtë ditë të madhështore që e ka emrin dita e kiametit. Kusat me lejnë Allah të azogjel, përmend me një shenjë të rejtë të kiametit që është ngarimi i njerëzve në ndërtimin e ndërtesave të mëdha. Et të tawulu fil bunja, se cili do të bënë ndërtes më të nartë dhe më të lartë dhe më të madhe se tjetre. Kjo shenjë e kiametit do të vjen pas një kohë kur muslimanve do të jepet pasuria në përdur, ku musliman do t'ipen mas dunjos, do t'ipen mas loksit, do t'ipen mas dekorimeve dhe zbukurimeve të pa nevojshme, të cilat nuk konsideron as esenciale, as primare, as të nevojshme, ku musliman të zemrën dhe cëta mbushin me ibadete dhe adhurime dhe me gjera me cilat të shikna qërë Allahu Azzawajal, zemrë atyre do t'jetë mbushën me lakmi për dunjo, me lakmi për zbukurimet e kësaj dunjoje, dhe me lakmi dhe për lakmi për gjërat për të cilat nuk kanë nevoj. Andaj do të jetë shenjë e kiametit ngarimi i njerëzve në ndërtesa të mëdha, në ndërtimin e ndërtesave të mëdha. Jo pse kanë nevoj, jo pse kanë nëzor dhe patjetërshmëri, porse këtë dhe të bëjnë si lakmi për dunjo, si mendjemasi dhe garim me njëri tjetërin, shkaku i shpërndarjes si ignorancës dhe shkaku se njerëzit jo kompetent do të bënë referenca e njerëzve tjerë të menqër e të mirë. Andaj thotë Muhamedi s.a.s. kur Gjibrili a.s. me pyti Muhamedi s.a.s. kur ka me ndodhë kiameti, i dërguari Allahot i tha, unë nuk e di ditën kur ka me ndodhë kiameti, ama mundi me të tregu alametet, nishanet, që kur të vinë këto nishanet, këto alamete, kjo do me thonë se ka ardhë afër kiametit. E pasaj sa Muhamedi s.a.s. fe u e idha të tawala rua u lbehaimi fil bunjani fe dheke min eshratiha, i tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Gjibrilit a.s. kur të velen një zaman që qobant e dhenve apo e baktive të ndryshme do të garoj me njëri tjetër në ndërtimin e ndërtesave të mëdhaja. Sa kjo është nishani se afër është kiameti. Kjo është shenja e ditës së kiametit. Kur njerëzit të cilët miren me përkujdesin e baktive, me kullotjen e hajvanatit, janë çoban dhe kujdestar të hajvanat dhe profesionit cilë është i ndërshëm që asgjë s'ka problematike me qenë qoban, sepse s'ka pejgamberi cilë s'ka qenë qoban. E pastaj tha Muhamedi asana, kur të vjeri një zaman, kur kjo kategorie njerëzive që më s'pak ti ka nevoj për ndërtes të madhe, sepse shumicin e ditës për edhe natës 24 orë zaten që boni mirë që ndronë në shtallën e ti, e këta njerës duke mos pas nevoj, duke pas vend banimi këtë shtal, shkojnë edhe ndërtojnë ndërtesa të mëdha. Dhe se cili që vjen dhe ndërtojnë një ndërtes më të madhe se kjo, e vjen tjetëri e ndërtojnë një ndërtes halo më të madhe se kjo, e tjetëri vjen halo më të madhe se i pare. Edhe kështu këta njerës do të garojnë me njëri tjetëri në ndërtimin e ndërtesave të mëdha.
Disa dijetarë thonë, nuk është për qëllim vetëm çoboni, por është për mendësi emër si një njeri i cili nuk ka nevojë për ndërtimin e një shtëpie të madhe, sepse ai nuk jeton në të, por shkon e ndërton vetëm për emër dhe për qëllim. Sot kush i ngjan më shumë ti këtij përshkrimi, gurbeçart e ton. Gurbeçart e ton, fatkeqësisht. Me një unë i jeton në gurbet, në Evropë, dijet sa ima nuk thejt këto ati do t'jeton, bile mere dhe një shtetësi, mere gjitha dokumentacionet, e blen shpi atje, vjen e ndërton një shpi 5 kalëshe në Macedoni. Apo në Kosovë, apo ku do qofta ja, së shmerëndësi. Duke e ditaj se këtu nuk jeton. Por pse e ndërton shtëpin, a i kushia me një punë qëtetit të e ka bo shpia një katë kukëll, unë dy dhe ta bëj. A i tjetëri me një rokë të tujt e ka bo dy katë, unë ta bëj tre. A i tjetëri me Itali e ka bo tre katë, unë me Zvicër më së ta bëj pensë, gjash dhe ta bëj. Kështu o vlezër, kjo është shenje kiametit. Kjo është shenje kiametit. Ka nevoj për një shpi, shkojnë e blenë edhe një. Ka nevoj për një shpi, një katëshe, dy katëshe, shkone ndërton 5 katëshe. Sa e vlat i kibe vla? Po Allah o gjë i kam 3 qika, një gjallë. Po ki gjalljot, a 5 kryje i katëshe, 5 katë ka një astiki të ja bo hazër me flet? Po në t'i gjindët. Jo në t'i gjindët. Rruja parët në t'i investojë në t'ardhë më naj. A i le t'a bënë vetë planin e vetë. Qëllimi a ditit është, kur njerëzit jo kompetent dhe të pa nevojshëm në këto gjera, do të bënë referencë njerëzve dhe kështu do t'i perceptojnë këto ndodhi. Kjo vlezër është një shenjë që ne jemi duke e pa, që na po e shohmi. Po ju sfidoj na komuna e Çajirit që njihemi si një komunë që në të kaluar në shtëpi atë kemi pas me çerpiç, e shta shkoi një invazion të ndërtimit e që ndërton ndërtesa më të mëdha. Merrni këshillin ndërtesa të reja sa janë të moshta. Merrni këshillin edhe shtëpia të reja që i kemi bën mbi dikat që shumicën prej nesh. Sa brenda ditës rrin drita e dhës në katën e ditë dhe të tretë. E sa rrin drita e dhës në podrum. Të sipas dritës e kupton se sa kanë nevojë njerëzit për ato shtëpia, për ato katë që i kanë ndërtuar. Dhe këto objekte të nalta e të mdhaja nuk banë më shëndru në shenë kiameti, përse Allahu ti ka leju me ndërtu kur ki nevoj dhe atë sa ki nevoj. Jo na këto mi shëndru në mejdan kuna dhe të garej me njëri tjetërin, kun me një mejdan kuna ti msheli parët, se i kam do parët ti msheli dikon, parën tonë dhe mshele në projekte produktive, në biznise fitim prurse, në gjerat në të cilat, apo nga të cilat kanë dobi njerëzimi, ki dobi ti, do të ketë dobi e vladi jëtë. Në këtë hadith, si pas shumitës djetarve, nuk është për qëllim vetëm qobonë, është për qëllim gjdo kush që nuk ka nevoj për ndërtimin e një shpis, ama e ndërton. Dhe nuk e ndërton sa i duhet, për ndërton halamat e madhe sa që i duhet. Njëtë mund të përshkruj shketë si që kam përmend disa komentatorë, njerëzit që kanë arën prej shkretinës e janë shpërngull në qytet, e shetë kritë madhën e vetë, edhe është veti pensti, edhe shtash për me treguaj sa i din diçka, sa është i menjëm, sa është barabar, nuk është njerë qoban i malit i katunit, ka kompleksin këtë, që fetarish asë gjo nuk është problematike me konë hem qoban, hem i katunit, hem i malit. Kur gjos është problem? Problemo mës me konë insan, njërë mës me konë. Në shëriatin tonë, është shumë më i dashëm dhe më i respektum, është shumë më i dashëm dhe më i respektum dhe më i ngritun. Një qoban që jeton në majtë të bjeshkës, e është njeri e fetar, tisa një shërli i cilë është dinsës. I cilë i zdin njëtën e vetë për posë e me dalë në për kafe me njëtë.
Ky sherlia që e ma vetën një skyplie, ki e ma vetën shumë të emancipumet përparumet që dikit temsillëke, është shumë maj poshtë të ndinin tonë saj që boni cili ka ardhë, cili është njeri i domaqenë, esnafi, drejt, fetar, ki shumë maj respektu më ndinin tonë, që të mos i përzim kablat. Për qëllimi është që nuk guxon të ketë njeri kompleks ka marrë dhe prej katumi, sa shkirtet kushive që ka marrë to, ka ardhë dikush prej bjeshke, ka blenjë një shpi për shemën në Serof, edhe shtashki për me tregu se kjo është barabar me këto, i këshin shpia të kohëna, 2-4-3-4, kishkon 4 e ndërta. Dhe kjo hinë në hadithin e shenjave të kiametit. Pse ka kompleks? Mështu pëthen këto mu katunar, mështu pëthen këto mu qëban, malsor, unë do t'ju kalëzë këtimve, do të shkete të Andrej që një shpi matë madhe në mahal, matë madhe në mahal, e ta shofin kretë. E shta shkëri ki bo matë madhe në mahal, ta mamile ki dëshmu se je malsor dhe katunar i rëndë. E që shtasht e deri sa se kise bëshi këtë gabim, ishe barabar me neve, s'ko lidhe në dinin ton, i katunit a ishe erit. Me rancio me konë njëri, insan, do ma qenë. Po kër e bone këtë gabim, e dëshmove se i njëri me komplekse. Thot Muhammedi s.a.s. Entera el hufat el urate, el aë, ria e shah, jetë tau e lune fil bunjat, të kanë marmi një zaman, që ka me konë afer kiameti, kur do të shofsh njerëzit, të zbathër, të zhveshën, që bënd duke garu me njëri tjetëri në ndërtime. Në këtë hadith, Muhammedi s.a.s. e krahason një element tjetër dhe në e bënd mejdan, ku njerëzit të cilët diri djesë kanë pasë me vesh të isha si duhet, kanë hecë me këpus të shkoqëta, e ka nërë prej mali dhe me njeri tjetrin bëjnë gara. Sikur se me thonë ka nërë dy prej bjeshke prej malit, apo prej njëtet vend, edhe qka deri dje kanë qenë si kanë qenë, i kanë bunja dibon, kanë gjepë, shtash me njeri tjetrin, kush ka me ndërtu shpimat mala? Kush ka me bo shpine dhe me të bukur në brenda? Disa djetarë thonë, nuk është përqëllim vetëm në alëcije shpis, por është përqëllim dhe dekorimi i shpis. Por është përqëllim e dekorimi i shpis. Kje ka blejt të pijen 500 euro, është kënë e blejt 5.000 euro, 10.000 euro, 12.000 euro, 15.000 euro të pi ka kish njerës që blejt në shkup, mos me ta kap mendja. Njerës në shkup kish njerës që paguin shorin e tualete 3.000, 4.000, 5.000 euro. Njerës në shkup kish që ndërten 40.000 euro banjo. Në këtë shku për vlezër. Këtë i kam informata nga zanatlit, nga ustalar që i kam bo këto. Që vetë njëri më ka thonë hoqë, mësë me ta mërë mendja, a ban njëri 40.000 euro, ban një ban. Ka 10.000 gjde e dyta e njerëzve të pasur tonë ishte. E mos flasmi për dekorimet në brenda. A e ka pru të pijen prej këtujtën dhe të abit të pijen e mëndafë që të pënu mendor 12.000, 13.000 euro të pija. Shkëni të pijen kardini në ustë Kosovës. Kështëni kush i blenë ato të pija. Shkëni kështëni mobilje të vledër, qëfar mobilje dhe qëfar qmime shkan ka 12.000, 15.000, 20.000 euro një set i mobiljeve shqitët. Vetë pëse ka një etiket një emër, a që da e mare i vetëmi është që e ka qatë. Kur gjo s'ka ma tepër, ajo drunë likur, shtofësh, s'ka ma tepër. Asë gjo s'ka ma tepër se qëto tre materiale, tre komponente. Por më abetit qka është, është me garu me njëri tjetërin. Ajo ka bon dhe ta vëja, no ma tepër. Nëse marrë mina e pysim njëri tjetërin, para 30 viteve, kush kanë qenë që ata njerës, pasha një zotë, vetë ka thonë një njëri, nga njerëzit e pasër dhe me nam. Tha hoqë, une mbëj ment. Aj 40 vetë ma shumë si kisht. Une mbëj ment, a gjysh jem ka punu hamal të uregurit. Për para, s'kam bëjt me kolica, por kam pas hamal që kam pas, si kur sa marë në shpin, e malin e njerëzve, me pare, e kam bëjt prej të uregurit, apo prej të pazari, deri të shpijet, a ka qojnë shpin e kam bëjt. A ki dhonë 50 dinar, 100 dinar, ajë të ka bëjt male, sot nga firmashet më të mdhej.
Dhe shumë njerëz, a mos flasmi se 99% të biznesmenve, qarshi, bitpazar, dyqanxhik, rruga e plastikave, 20 vjetë e ma tepër, nuk ka ma tepër, i moj men vetë këtë, s'ka qka ma tregon këtë tregim dikush, i di me emra me mbi emra, kanë shqit me kutia në bitpazar. I moj men unë ato polski krevetat që i themi na. Do në askushe s'kanë qenë. E sot që garojnë minoritetin në ndërtimin e ndërtesave. Këtë e dim edhe na edhe ju. Kjo shenje kiametit që për shumë shkurt kohë e kemi po vetë me sytë tona. O të nderun, nuk është asgjë problem me bon ndërtim të naltë. Problemë kërë e ndërton dhe s'ki nevoj. Kërë e ndërton dhe s'ki nevoj. Meri zonat e tona ku kemi gurbet qarë. Zonat e tona ku kemi gurbet qarë. Dhe hindë dhe këshirva shpijat e tyre. Din rajonin e Shkupit, ka Buteli din, ka Vizbegi si lagje e rej, nga Zibab, Serov, Rall mund është me gjithë. Ama këto lagjet e reja që i kemi na, këshin njësa shpija rinë të mbyllë ta. Pre gjithë vitit shfridzon dhe dit, 15 dit, 20 dit. A investimi në atë shpi është 300 euro për pjetë. 200 euro për pjetë. Se cela mbi 200 mijë kushton. Me dorë ka tetova, me dorë ka kostivare, po dil ka kërqova shpia ka 5 kallë që i kini pa gjithë rrugës, gjithë janë me roletat të mbilta. Po dil në tonë ka së rruga, shpia që njerëzën do shte edhe njëherë në vit nuk i qenë. Këta në shenjat kja metit. Por për sëri u a thamë që të mos e kje që kuptojmë se nuk prish pun fetarish me ndërtu një shpi deri sa ke nevoj për atë shpi. Kur nuk ke nevoj për atë shpi është problem. Disa detarë ka thonë kjo të regon lakmine madhe të njerëzve ndaj dunjos. Pse ka thonë disa detarë këtë e bëjnë njerëzit që kanë qenë të varfon edhe për më njerë ju vjen pasuria edhe qka ban ki ka qenë një djekë për një shpi, e shtash kër i ka arë shonë se i ka bo do pare ndorë, ki nuk menon me bo një biznis, me bo një trekti, me bo dhe një pun të hajri, diçka interesante. Thot, une ka me bo një shpi që asë une, asë djallim, asë djallit, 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 më stakisë gajle për shpi. Qa ban, puh, bismillah, një shpi të madhe. A s'ka nevoj për atë. Ku me dit, a dhe kese ki gjallë, ku me dit, gjalli, gjallit, a dhe kese gjallë, ku me dit, gjalli, gjallit, gjallit, a dhe kese gjallë. Po ki, shtash pi këtu, unë e ku me ikë më kur 500 vjetë më s'heke. Pse mundohet atë heken e vetë veca me regullu si duhet, me regula dhe pari, me njerëzore dhe fetare të logikshme, a i shkone e ban një gabim tjetër. Tha Muhammedi s.a.s. Ja Rasulullah, një sahabi, tha, ja Rasulullah, tha, kush janë, tha, ata që i ruin, tha, dhend, e që janë të zbathën e jo të vesh si kushi, sa Muhammedi dhe sallim humul Arab. Kjo është një transmitim tjetër që transmitohet sa unë imam Ahmedit në musnedin imam Ahmedit, falni. E pyti sabi, kush se janë tha këto, ja Rasulullah? Po thu ti që banë të dhenve, po thu njerëzit që ejsin zbath nuk kanë asë këpuc me ejtë si duhet, asë teshat si kanë. Ora, i ka thonë Muhammedi, të gjvesht, as tesha mini, as kur gjon, tha Muhammedi dhe sëllim, ato janë Arapt. Arapt e kanë vindin e parë në botë me ndërtimet të nalta. Ndërtesa maj madhe në botë është Arapt, sot. Ndërtesa e vetme që është ndërtume me are dhe argjent dhe me flori të qmushme të shtrejnë, është Arapt. Dhe ndërtesat më të shtrejnëta, për momentin, nivel botëror janë të Arapt. Që janë ndërtume me statistika, me në këshinit dhe thotë, ndërtimet që bënë në Dubaj, ndërtimet që bënë në Katar, ndërtimet që bënë në Sharjah, në Kuwait, në Saudi, të këto vendet që janë pak më të pasra, do të habiteni, o vëllezër. Do të habiteni. Arab të cilët, profesor kur në mëjshin ligjerata në Medinë, në Universitetin Islamik, në thonin, e kina mri vaktin pa frigider. S'kimi pas frigorifer në shpite tonë. Thot une, deri frik,
Hurma t'i ka mbrujt me një qoshtë të dhomës, as kuzhinë se kemi ditë qka është, as shpi në katë se kemi ditë qka është, mos flasë me klimatizim e kere, kur kemi pas në maqina për me la tesha në Macedoni, para 40 viteve, ato s'kan pas frigorifero, vlede, se kan ditë qka maqinë e teshave. Sot që ato njerës, i kanë ndërtesat më të mdhaja. Edhe nëse mirëni edhe analizoni, mirëni lezojni njerëzit më të pasur të Arabëve. Gjithë kanë tregime se sa kja që janë rritë, me çfarë fukarallëk i kanë dalë në selamet. Mirëni lezojni. Mirëni lezojni. Ajo familja e Rajihi, mirëni lezojni. Ai pronari, nëse zgaboj, frikë ka vdekë, po diri se isha student deklaratët e veta, i pëke se si ka nisaj me disa banka me punu. Miljarder i botës, bankës Rajihi është ma i njohura në Gadishën në Arabik. Menile dhe zeni firmat shumë tjera të pasuna, si ka nisë këta. Dhe si janë botë të pasur. E shese këta njerës, do prej qoban në ketë, prej diçka asgjoje, përse i thamë nuk kam qef që të ma kesh përdorni dhe ta kesh kupton dikush fjallën qëvan, nuk është marë edhe turp me punu qëvan, turp është me vjetë. Këtë pengamert janë kohë qëvanam, po a thamë këtë me shumë sinceritet dhe s'kam qef që të kesh kuptoj dikush. Se të na fatkecish që si ti pa jemi na, që a i dutit i themi a ka i dut, e dikan kur dojna me nënçmu i thejna qëvan, nuk është e drejtë kjo. Nuk po i tham në aspektin e nënçmin, por e tham vetëm për sqarim se hadithi, dhe në gjitha hadithet përmendet në këtë rast qëboni si një element, si një njeri i cili jeton dikun tjetër a shkon ndërton një shpit madhe. Se në këtë hadithin edhe gurbeqari, edhe kur të bën këtë gabim, a e merë në këtë rast dispozitën e qëbonit. Që në të kemi shumë kujdes, që të kuptem në formë të thukë dhe të mirë hadithet dhe thënjët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nuk bëhet kiamet hatta yatatawala an-nasu fil bunyan, nuk ndodh kiamet derisa kit njerzit pa më parasysh se çfarë profesioni ka të bëjnë gara në ndërtime. Nuk bëhet kiamet derisa njerzit të bëjnë gara në ndërtime. Pra qëllimi është se këta nuk do të ndërtojnë këto shtëpi pse kanë nevojë, do të ndërtojnë për më ugaru me njëri tjetrin. Për më ushti me njëri tjetrin. Ndëruar vëzër, këtë tani u athemi të gjithra, sa para se me ndërtu shpijën tënde, para se me bo plonin e shpijës tënde, mos këshirë kush që ka bo kolla teje, por këshire sa ki nevojte me ndërtu atë shpi. Ti sa dhomat nevojite, sa metri katëror ke nevoj, sot ka edhe statistika, sa antar jeni kaq, për kaq antar kaq du të me qenë shpija e madhe. Tregon vetë arkitekti. S'ki nevoj t'i mu marrë me atë. Dhe mos të ndërtoni shtëpia për pos se aqë sa keni nevoj për juve. T'kemi kujdes dhe në atë që mos bojemi sebep dhe shaktar që ti përshpejtojmë këto alamet. Të vazhdojmë me shenjën tjetër, kemi edhe 10 minuta. Njëra nga shenjët e kiametit është kur nona do të lindin mbretneshën e vetë. Nona do të lindin zojën e vetë, pronarën e vetë. Ka dane. Nona, ko me lindin zojën e vetë, pronarën e vetë, a e vlatë është i nonës, a nona i e vladit. Kush i kujna është? Nona e lindin bijën e vetë, edhe ajo bi, thotë nona e kam filonën. Jo nona me thonë, kjo është zoja ime. Gjenetin ajo bije ka nërkom të nonës, jo nona nërkom të bijes. Që nona mu konë shërbetori asaj, bija qika du të mi shërbej nonës, jo nona qikës. E ka marrë një zaman, ka e prapa du të ndodhë në gjerat. Thotë Muhammedi s.a.s. Idha waledit il emetu rabbetaha. Thotë du të ju tregoj një shenjë të kiametit, kur nona du të alindë, du të apjevë. Zojën e vetë, pronarën e vetë, kujdestarën e vetë. Nona dhe tjetë shërbetore bijës e vetë. Aja dhe tjetë mbretneshja e nonës e vetë.
Nonën e do të urdhënon, do të ndalon. Aje do të rinë, nona do të punon për atë. Subhanallah. Në rivajetin e muslimit, thotë Muhammedi s.a.s. i dha waledet el emetu rabbeha. Dhe kur thotë robnesha, do të alindë kujdestarin e vetë, është për qëdim edhe për moshkull edhe për femër. Me rëndësishë se e vladin që do të alindë nona, që e vlad do të botë pronari nonës vetë, nona do të mbese robreshe asaj, apo robreshe ati. Subhanallah, zaman i ronda, nona shërbetore dhe robreshe e vladit. Kër e vladit ditë që ja ka tre herë hak nonës. Nona do tjetë robresh, e vladit do tjetë mbret, e bia do tjetë mbret nesh. Zaman i ronda dhe i vështirë, Zotin arritë e në mbrojtë. Nëse ndalni dhe lexoni komentin e Ibn Hajarit rahimullah në libri Fethul Bari, do të shifni se ai ndalet dhe jep një shpjegim të detajzum si ka me ndodh kjo. Thot do të ndodh në disa forma dhe në disa mënyra. E para thot se do të shpërndon shumë lufta me njëri tjetri në përvendit të ndryshme, dhe nona prej e vladit do të ndahet. E vladi me kalimin e kohës, shkoku i luftave tjera, do të ngritet në pozita, e do të humbet lidhja mes nonës dhe e vladit, dhe do të cilët si do të cilët, qaj e non, njerë mas njerë do t'i vjen, e vladit e vetë do t'i bot robnesh. Do t'a bleje me pare, në pazar. E blen një robnesh, asë disa nona e vetë. Dhe qaj e nona do t'i shërbe e vladit e vetë. Zaman i rëndë, ka me konë një situatë dhe një gjendje e përzime. Një situatë dhe një gjendje e përzime, e rëndë dhe e vështirë. Mësë që një ma largë, vëllezër, para dy vite vë një pata thonë këto, se kemi bitë dhe vlatë e tonë Sirian, të cëtë e patën hupë nonën. Nona zditë ku është, ato patën metë këto, thmitë vegjel. Nona zditë ku ka shkumë, u ka hupë prej e vladët. Greqi i deti, ajo kjo, a o shmita, ka me gjallë, a ma bilër. Shumë e freskët është kjo, që vetë na e kimi ndinë, unë e pa ta të regunë në dërës. Që shtetë dhe kemi qunë në disa qendra të, jo të mira për ata. Që na, elhamdullat, si musliman, fa që bardhë, u a thëmë këtë, u pat mi dalë, zëtë dhe u pat mi thonë, gjdo thëmi i Sirian, na e marmi në shpijat e tona. Nuk ka nevoj me quna për qendra shtetërore, ku e mësojnë më krytëzue me bo gjira jo të mira. Na pat mi thonë, gjdo thmi i Sirian është i mirësar dhe në shpijat e tonë. Na kuj kemi 6 e vlatë, di bëjmë edhe 7. Kuj kemi 5, kina me bo 6. I që bujrom të na. Elhamdila, plot gjemat li, në mesin e ju, pa të më paracit, pa të thonë, hoqë, unë e marë 2, unë e marë 1, unë e marë 3. Plot bura, elhamdila, ka kishko. Valla, imi krenar që i kemi gjemat li. Kritikojmë dhe njerë, him laknave dhe njerë, njerës jemi, por këtë është për me ju pa ma mirë. Po imi krenarë që i kemi juve gjëmatë, edhe Zotin e lusim që të ashton të mirat dhe të ju forcon këtë fedhe në këtë din. Plot gjëmatë li, pa të nërë dhe atëherën, pa të në thonë hoqë, unë e marë plot. Zguzon me shku, thmi Sirian musliman në qendrat shtetërore, na i marë me i rrimë shpijat e tona. Plot bura kishë se. Elhamdulillah. E, kur do të ndodhe një zaman kështu që kanë më hup njerëzit që na po e shohim se ndodhin këto gjëra, ka marr puna, çka? Çaj e vlat do të bëhet udhëheqës prije, do të bëhet i pasur, do ta blej nonën e vet, apo sot s'ka nevojë me blej, zatë se s'ka robresha me blej, do ta merr nonën e vet, do ta bën shërbëtorën në shtëpi vet. Do t'i jap një rrogë edhe ajo me fshim, me pastrum, me këshir fëmit, do të më i bë punë të shtëpisë. E çika, çka me net kom për mikom me këshir televizor. Nona robnesh. Forma tjetër kanë thonë djetarë, dikon pensi përmend, po dhe të përmendi vetëm edhe një une që të më kuptoni, kanë thonë djetarë, kur do të humbe respektin dhe i prindve, ka marrë ki zaman. Dhe shumë djetarë këtë e prekrahi. Thonë jo, kur do të humbe respektin i prindrëve. Si kom humbe respektin i prindrëve? Bia kom e netë, kom për mikom me telefon dorë, e nona kom i bu punë të shpisë. Apo gabim jam kjo masat 200 vjetë kur ndodha.
A xhamati jam, si thëjni jam? Kur e vladit dhe tjetë zotni, e nona shirbetore e vladit, djallit të vetë, dhe të vjenë nonë, mërë, këtë e kurasma, këtë lama, këtë dretama, nusën e konë dhomë, ama jo du të me pushu se gjithë natën me fonsat e vetë ka lytë Facebook, e lastë është. Nonë është është, nonë, hajde, ti bane këtë, bane këtë, jemekin, më zgabot, më edukështu, eduashtu, po ti, kjo, qka banë kjo? Kjo, gjithë natë pa gjumë, lene gjina. E nona, nona u kam su kështu. A gjëmatë? Apo bome me një veshë, kësë, ala, së panë me përmenë të punë. Shenjë e kiametit e kam përmenë djetarët, hip një haqjere e përmenë djetarët e shekullet 5, 6 e kam përmenë 7, këtë një shantë, se kjo është alamete. Kur të verje që kësë zamanë, që bia do të njetë mbretnesh, ajo thojtë du të miritë se mboje brumë, ajo shminka t'i prisë si t'i e në kuzhinë, aso i vjen në kompira me i me bo diçka, jo së më fshinje se gjersot e kur dali ju pera parfemit. Po, po, po. A e zguzon shumë me punu se i prishet vija e teshave. E ki zotnija zguzon, mi thonë cion gruz vete për nonën e vetë Luan është. Para gruz, hani, sërce, zemër, vetë që shtu di, gruz vetë, nonës vetë ja ha shpirtin. A gjëmat, me gruje në dilë hec, e nona ti kemi bërë dadilka? A, nuk është ki zama. E merë grujen, e i thu ti, ko që në grujen punë? 3.000 i kinë shpe. Për s'ka që tërpunë nona. S'ka që tërpunë nona. Thu se nona e ka lindë këtë, që këti ti shërbeje, që shtu ndodhë. Kjo do me thonë se nona ime është për mu me më shërbeje, unë e gure ime dhe dana, dhe na shqipë mi gjithit në për kafe, hamë, pimë, jashtë në restorane, e nona di boj punë të shpis, di pritë e misafirë, di këshirë e thmitë, se ajo s'ko që tërpunë, na imi të zamtë. Këta di du të me ndrejtë shtetin, e nona du të mu bo shërbetore. Nëse kina me të që kësi njerëz me në ndrejtë shtetë, kuku dhe vaj për neve. Kukuve dhe vaj për neve. Qëfar ardhëmërdhije në apret dhe qëka në apret neve. Disa të dojnë djetarë kanë thonë, kjo është shenja kiametit. Kjo është qëllimi aditit të pengamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur të vjen kjo zama, që nona do t'ju shërben e vladit të vetë, e vladit ka me netë. Ka marë shpejt buka ojazët me konështru me nona. A i ki fshi nona, a i ki bo mensual bile nona. Thu se nona është robneshë. E roblu me kam ble me pare, e shtash ajo pagut mi bo këto punë. Nëse si ka bo, rezil nonë. A do një me bo statistika me një me folë me vjerat në përshpia? A gjëmot, me folë me vjerat. Me folë me nonët e juve, me nonët e tona me folë. Si e kanë halën të shpia? Sa në kese i kemi? A dëni me folë për këto tema dhe me këshin në realitetin tonë ku jemi e pasaj në e ka fajnë kina e ka fajnë aj fajt në vetë i kemi o mrezër shumicin qëtim vagjilere këtu që i kemi që shkoku i burnis nuk e shpalosin shumë gjera reja e sodit a është me rejnë ati zamoni që këtu të thëj vogël syven rejave të ati zamoni. E vladi i sodit, me e vladin ati zamonit, ku gjindit askund, iq, s'kra asot. Po vlezër. Dhe këtë kina me pagu shtrengt. Andaj për gjdo dit shpijat pleqve ndërtojnë të reja. Biznisi i maj madhë, ta dini ju biznismenat, që ju ka me të sini undë, biznisi maj ri dhe maj madhë, që ma shumë ti ka pare momentalisht, me ndërtu shpijat pleqve. Ndërtoj se ti i pare ki me një ati. Se ti i pari e ki venin ati. Allah në azbëzire lusë të në përmison, të në drejton, të në banë ma syqel, të në banë ma musliman, ma bura, të këshilomi me njëri tjetrin, mos me shujt do vlezër para të keqës, si cëllit me folë për të keqën, më këshilu me njëri tjetrin, tritë e tonë, Allah në azbëzire lusë që ti përmison, trejat e tonë, lusë Allah në që ti përmison, që ti korrigjon,
se që këto tri, qëto tre janë nesit dhe të bojnë pleç, që kanë me vabo halo mazi se neve që ne e bandi kush. Se si cëta gjenerat që ven mazi e mazi. E si cëtë i prej nesh, kur fillon me përmisu situatën brenda, ja ka bo ma hajpë dhe ma mirë vetës. Zotë ju shpëlefti, ju nderoft, u elhamdulillahi rabbil alemin.